Edhe unë. E ti mos u bë e urtë. Bëhu e sjellshme, mos u bë e urtë. Kam S'duhet të ta thosha fare këtë gjën, por mendoj që unë shpeshherë me të gjithë njerëzit këtu përveç disave e kam kalu te rozi i jetës përditshme. Po Se e ndjen energjinë ndoshta. Po nuk kam ça bëj më, e kam, ta kam thënë edhe kur të kam përqafu, të kam përqafu si duhet, dhe kur të kam thënë. Si e bën, si e bën këtë që kthen në? Po unë kam pësu shumë disfata në jetë. Edhe unë për shembull e mendoj te vetja ime, nga që jam shumë kokëfortë edhe vetë, ka njerëz që më kanë dhënë shumë mundësi në jetë. Edhe kur njerëzve jep mundësi, e kalon atë inatin në dashuri, në dashuri në një përqafim, ti mundohesh të ndjesh tek tjetri anën më të mirë, a e kupton? Nëse ti vjen vërtet mua dhe të vi të përqafoj ndonjëherë, unë shikoj te ty atë anën tjetër dhe them, a dale se Loredana ka edhe këtë gjën tjetër këtu, që e mira, nëse ja numëroj të këqijat Loredanës, ke parasysh që ke më të mira. Të ta them, edhe Livia e dinte që ti kishe më shumë të mira se sa defekte, gjithë kemi defekte. Kështu që kur dalësh jashtë, kam përshtypjen që Livian do ta kesh një mikesh shumë të mirë. Edhe unë besoj. Edhe unë besoj. Mbaje mend. E di ku do dallojnë njerëzit e dashur kur dalësh jashtë. Unë të kam thënë një llaf që kam thënë një llaf ditën e parë para se me ju njohë të dyja, që besoj e kam majt, çfarëdo lloj gjëje që ka ndodhur, çfarëdo lloj debati, unë prapë të kam fol ty. Po, po, këtë kemi pasur. Këtë kemi pasur. Unë asnjëherë nuk të kam shkel me këmbë. Ka njerëz këtu që e kanë mbyllë ciklin me mua, kur dal për jashtë. Njerëz që i kam fol dhe jashtë. Po, ti je vajzë e mirë, vërtet ta them këtë. Gabime, po ke. Po, po. Sa për babin, mos e vrit mendjen. Kush nuk, le të më thotë një njeri që nuk i ka lënduar prindërit. Isha unë. Isha unë. Po ja ndodhi, e di sa e vogël je ti. Le të thotë një njeri që nuk e ka thënë një fjalë më tepër nënës jo. ose babait. Jo, të gjithë. Ja unë, jo, ja unë. Po ja Isha unë ajo. Ja erdhi. E po, sa herë? Nuk themi ne që nuk i kemi. E di si themi ne që nuk i kemi? Qa s'më ka ndodhur o Mua po të m'i sillte Zoti dhe njëherë, po që ça i duhet mamit dhe babit tim ta dëgjojnë këtë fjalë? Çdo telefon, çdo në çdo rrëfim që bëhet, unë në diçka unë ndjej veten, që më ka ndodhur ato gjëra. Edhe kam mbajtur vetë. Pa ja treguar asnjërit. Asnjërit, oro, asnjërit, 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 s'dua të bëj fare viktimë, asnjërit. Lori, në jetë, nëse nuk i kalon gjitha ngjyrat, nuk ke për ta shijuar asnjëherë si duhet. Unë gjithmonë them, jam e fortë e prapë buzëqesh në gjë edhe. Bëj një pyetje unë, hajde të të vi tani djali më i bukur, thotë. Lëre.